Mirëmbrëma të dashur miq, jemi sërish bashkë, si çdo të hënë, për të folur për personazhe dhe sigurisht për ngjarje të caktuara, por këtë herë do të kem të ftuar një personazh mjaft interesant, i njohur, më së shumti këtu ku ai ka punuar në Juglindje të vendit, por ka dhe sigurisht njohje të tjera dhe më të mëdha atje ku ai ka lindur ose ka le. Dhe kur e them kështu, besoj që ju bie në përmend se kë mund të kem të ftuar. Një personazh i cili në gjithë jetën e vet ka zgjedhur që të informojë publikun, por sigurisht që ky personazh ka dhe një jetë familjare, ka dhe një karakter tjetër, ai është bashkëshort, ai është prind, ai është gjysh etj. Por gjitha këto do të flasim mbrëmjen e sotme me Toni Froku. Mirëmbrëma, faleminderit që erdhi. Faleminderit. Nuk kisha menduar që do vinte një moment që të flasim për veten tonë. Ndaj të falenderoj përzemërsisht kolegët dashur. Përgjithsisht gjithmonë ma ke drejtuar njerëzve mikrofonin dhe rallëherë mbase kanë qenë përveç se komenteve sportive. Rallëherë kanë qenë daljet e tilla ku të flasish për veten, për pasionin, për familjen apo edhe për detaje të tjera. Është vërtet, ndaj më duket sikur kam një ngarkesë emocionale, sepse realisht nuk qenë ka lehtë të flasësh për veten. E ndaj edhe për këtë edhe njërë tjetër, gjej momentin për të falendëruar që jam pjesë e emisionit tëndë. Për gjitha ta që nuk e din, ku ka lindur Toni Froku dhe si u gjënd në Korç? Ah, shua, unë kam lindur në Shkodër, në vitin 1959, aty jam lindur dhe jam rritur. Me së shumëti, unë dhe familja ka pas levizet shumëta, për arsye të ndryshme, por me pas, nëse mund të them e mund të vitek ajo se kur vjen Toni Froku si gazetar, unë kam qenë në moshën 20 vjeqare, sepse nuk kam qef të flasë për atë pjesën tjetër. Në moshën 20... Tani pashkuar të 20 vjeqare. Tani se në thamë, e thashtë dhe që fillim të emision, të flasën e për ta gjëra, ti vjen nga i familje persekutuar, një familje internuar nga sistemi komunizmit, dhe bëjo. Në moshën 20 vjeqare... Jo, duhet më të regosh pak dhe për këtë pjesë. Ka njerëz që nuk e din, ka njerëz që janë ulur në tavolinë. Ka njerëz që janë ulur në tavolinë me ju dhe ju keni thënë këtë. Dëgjoj, të gjithë këto familje kanë qejf ta harrojnë atë çfarë kanë kaluar dhe unë vazhdimisht e kam patur. Ajo çfarë unë e kam gjithmonë dhimbje dhe e kam patur gjithmonë për ta thënë me forcë, madje edhe në momentin kur i bi tavolinave, ajo çfarë nuk duroj është ajo çfarë ka ndodhur me Partinë Demokratike. Shikoj se unë po ta kaloj. Nuk e kisha menduar se do vinte një ditë kur kjo forcë politike të përndjekurve, pronarve e të djathtëve tradicionale shqiptare mund të ishte në këtë situatë siç është sot. E ndjen ti sepse ti vjen nga një familje internuar. Absolutisht. Ne ikim nga Partia Demokratike. Familja juaj ka qenë e internuar. Shikotë ju vetë keni vuajtur internimin? Të lutem mos më ngacmo. Të lutem mos më ngacmo. Ndaj. Gjithsesi ata që na ndjekin dhe që kanë qenë përsekutuar e kuptojnë dhimbjen. Ndaj. Në faktin që zënë absolutisht. Shiron sepse është gjithçka e lodhshme, është gjithçka dramë. Është gjithçka dramë dhe unë këto gjëra në këtë moshë të tillë nuk më mban fort, ndoshta edhe shëndet. Shiko, më duket njohur si koleg që jemi, e kuptova që do jetë vështirë me të nxjerrë diçka tjetër. Ndaj edhe për këtë. 20 vjeç i futeni rrugës gazetarisë. Shiko Tonin. Si ishte një herë që në atë periudhë un kam qenë mundës me ekipin e tërimit të vllaznisë së Shkodrës me një trajner si Sul Rama në atë kohë kur në ekip kishte mundësa shumë të njohur, të cilët më vonë kanë bërë dhe historinë e mundjes klasike shqiptare, duke filluar që nga Pavlin Merla, duke filluar nga Said Fishta, Nazmi Pepa, Paulin Sterkaj, ky i fundit edhe deputet në parlamentin shqiptar, pa thënë të tjerë, dhe nuk ishte e lehtë për të bërë pjesë e ekipit të vllaznisë me mundës të këtij niveli. Janë mundës të nivelit shumë të lartë. Dhe në moshën 20 vjeçare, diçka më rritur, ndofta kam vendosur që unë të mos jem më pjesë e tapetit të mundjes klasike, por shikonja se brenda vetes kishte një dëshirë tjetër. Arti ne i përkasim një brezi që ashtu edhe fshehur as i kemi lexuar literatur, libra edhe të ndaluar për kohën libra të verdhë. Ku i gjeni? Që fiks, kjo është pyetja, ku i gjeni? Pra ata shpëndashin dorë me dorë të një grup miq shumë të ngushtë. Besimi tek miku i mirë ishte i madh, i shenjtë. Atë çfarë nuk e gjenje tek dikush tjetër. Pra edhe tek letërsia klasike, të cilën e gjenje me shumicë, kishte libra të cilët nuk ishin në çarkullim.
qoftë në librari, qoftë në biblioteka. Por familje shkodrane të vjetra, në veçanti familjet katolike shkodrane kanë qenë të kujdesshëm për këtë lloj literaturës, e të cilën një shok, një mik, një mik i mikut tënd, por i besueshëm, e jep të një gjë të tillë. E duke lexuar shumë, vjen edhe dëshira që ti ke me anë në moshën e adoleshencës, ndoshta jo për të shkuar te gazetaria, por për të shkuar te poezia. Pra, fillimet e mia i përgatisin... Fakt, i shkuar dhe poezi. Kam lexuar disa nga tuat. Shikotomin. Janë të ndjera. Unë vazhdoj, por me këtheve shumë vite më hapën, diku në vitin 1979. Kur unë, mba që ka marrë garanci politike, sepse nuk ishte kolaj të shkruajnë në shtypin e shkruar të asaj kohë, qoftë sportiv, apo edhe gazetat e tjera. Ka marrë një garanci politike nga Faruk Alleshi, që në atë kohë, unë mundës, a ishte inspektori sporteve të rënda, një nga figurat më të mëdha të peshkritjes shqiptare, dhe unë, duke pas të garanci politike të Faruk Alleshit, që nuk e din të krejtësisht se kush jam unë, dhe kam botuar një shkrim të gazeta Sporti Popullori atyre viteve në vitin 1979, një portret i pa autorizuar për Sababizin. Sababizi është nga figurat më të mëdha të futbolit të shkodranë dhe ati shqiptarë. Madje, unë shkoj me tej, a është futbolist më i mirë gjitha kohërave të futbolit shqiptarë. Dhe në basi kam botuar këte, pra ika nga poezia shkova të gazetaria sportive. Kjo ka qenë moshë 20 vjeçare. 20 vjeçare, fix 20 vjeçare, shkrimi im i parë. Dhe pasi kam botuar shkrimin e parë, në gazetën Sporti Popullor, në gjatë gjuzi më kujtohet, ka qenë kryedaktori kësaj gazete. Kam patur pasaj shok, miq në këte gazetë, ma vonë vjen Besnik Dizari, kryedaktor... Ishim në Shkodrë akoma? Sigurisht që po. Pastaj shkoj ushtar në Tiran në vitin 1979 dhe në vitin 81 dhe në vitin 81 gjatë kësaj periudhe unë kam botuar regullisht jo vetëm gazetari sportive po thuese se mjafton të njëherë të kishe garancin të kishe më të lehtë për të botuar madje me beso kam botuar shumë kryesisht sport në gazetën Bashkimi. Në atë kohë, kryedaktori kësaj gazete ka qenë një nga profesorët e gazetarisë shqiptare, Hamid Boriqi, ndërkohë që në faqen sportive ishte Besnik Dizdari dhe më vonë kalon kryedaktori sportit popullor. Erdhi kjo nga që ti vije nga tapeti mundjes dhe përgjeje më shumë sportin? Pikërisht kjo, duke qenë sportist e kisha shumë më të lehtë për ta njohur gjuhën e gazetarisë sportive. Po kjo do të thotë që ti nuk bëre gazetari tjetër? Absolutisht po. Ndërkohë që kjo do të thotë që ti kishe edhe një anë tjetër të... Eta që e mintime që bëhe poezi. Shko? Je Shkodran, në parë duke si burirë. A më lënë të dalë të kjo pjesë tjetët që kam bërë në Korqë? Do dalim atje, për pak më vonë. Aji që më frenoj fort, ka qenë Demokrata Anastasi, ishte shefi i kulturës në gazetën Luftetari, organ i Ministrisë së Mbrojtjes. Me një shok timin, gazetarit në këtë gazetë, Shevqet Vangjeli, kanë kujtes fort me emrë, dhe? Duk është mirë, unë ka marruar vete. Sepse kanë vendgjur. Unë gjyra i ka marruar. Dhe i thëmë Shevqet Vangjelit, kam një tuf me poezi, të lutëm, a mund t'ja paracesim dikujt në gazetë për t'i votuar, pëthot të njën të takojmë bashkë Demokrat Anastasin. E takuam, i lexoj poezi, në fund, i mbyllë dhe më tha, ruaje, se do vi një ditë do qeshesh me këto poezi. Pra nuk ishin poezi, si pas ti. Si pas ti, nuk bëni. Dhe për hirtës e vërtetës, kur unë kam ndryshuar qendër banimit, pra nga një shtëpi private që kisha, dhe shkova në një, domethënë, palat, duke sistemuar gjithë qka kisha të timen, kam pasë edhe blokun e poezive dhe realisht... Urdo? I humbe? Jo, nuk e humbe, i kam akoma. Do i botosh? Jo, por unë i lexova dhe në fakt i vashte drejt ati. Për njërës vërtetës i vash... Se nuk i boton? Në lerë ne t'i gjykojmë, mos t'i gjykojmë vetë. Momentalisht, unë herë pasere... Lërë e Facebook-un, unë të klasë një botim, liber, pëse jo? Do t'ishtë interesant. Edhe njërë, ne jemi ka që pak të kujdeshëm për gjithë që ka kemi botuar në shtypin periodik.
vetëm në gazetën Sport Express, ku unë kam punuar për vite më rallë, gati 22 vjetë, kam botuar profilet e shumëta të sportistëve më të njohur korçarë, dhe për fatin e keq, biblioteka e Korçës nuk ka një koleksion të gazetës, redaksia nuk e kishte, ose nisur nga situatët e fundit, dhe unë nuk kam sistemuar krijimtarinë teme sportive, sepse një profil nuk është thjesht një artikuj i zakonshëm, por është një krijimtari publicistike e cila duhet të ishte nga unë, por ne jemi të pakujdesshëm, të hallakatur fort. Si u gjen Toninin në Korçë? Çfarë viti? Në vitin 1983 kam ardhur. Ke ardhur rastësisht, ke ardhur sepse bët krushime korçarët, se Shkodra dhe Korçë e kam pasur. Me gruan në ka njohur sporti. Edhe gazetaria sportive. I me shoqe ka qenë gjimnaste, është gjimnaste e kategorisë së mjeshtrave të sportit. Atë ta përshëndesim dhe zonjën Lida. Më thëmë, regjia më mundësoni dhe foton që kam vendosur. Edhe... Në mënyrë që Tonini... Pra, është... Po ta prezentoj gruan base për parë në televizion, base të pjekë e dhe vetëm rrjetet sociale. Këtu jam me bashkëshortën time. Lida ka qenë gjimnaste e ekipit të Shkëndijës, sepse kam arruar dhe kjo Institutin Kulturës Fizike Vojo Kushi, dhe ne jemi njohur kur unë kam qenë, pra bënja gazetarin sportiv, bashkëpunëtorin në shtypit sportiv, në Salita ka qenë gjimë. Jemi njohur në Korçë apo në Tiranë? Jemi njohur në Tiranë. Në Tiranë. Jemi njohur në Tiranë, në Spartakiadën e Katërt Kombëtare, në vitin 1979, dhe më vonë, sigurisht, e kemi forcuar këtë lidhje, Si ndodhi që të vijë në Korçë pastaj, u fejuat, u martuat? Se me kalove, po. Ne kemi qenë të martuar dhe kemi nejtë gati 2 vite në Shkodër. Lidhjen e kanë caktuar shumë larkë, si mësuse të edukimit fizik, ndërkohë që e vetëmja mundësi që lidhjen e kanë caktuar në Selc, në Tamarë, në Vermosh, dhe gruaja mund të vinte 2 herë në vit, sot ju e keni qarkullimin e shpejt, rrugët janë të hapura, Vermoshi është një qendër turistike fantastike, dhe 2 vjetë kanë jetë pa punë dhe pas kësaj ne kemi vendosur që të vinim Korçë. Për ta pasur familjen... Ishte nga Korçë? Ishte korçare. Çfarë më thuash për të zojnë grua që është aty në foto? U bëtë sa vitet martuar bashkë? Me gjithë njohin e me tëra shkojnë 24 vjetë. Kemi 20 vjetë që jemi të martuar bashkë, kemi 2 fëmijë. Haroldi është mësusi i edukimit fizik. Basë edhe për gjithë një pjesë nga që nuk besoj që të mos e dim, por ti e babaj Mateus Frokut. Po, Mateus është djali dytë, Haroldi është djali i madh, është mësusi i edukimit fizik në Tiranë, Mateus është aktor në teatrin e Korçës, është edhe këngëtar, Haroldi ka 2 fëmijë, ka një djali 8 vjeç dhe një vajzë, domethënë 3 vjeçare, bashkëshortja punon juriste për nga profesioni. A kjo është Davidi. Krajli Davidi. Në shfaq. Shio, se vazhdimisht më thëmë sportist Skënderbeu. Unë kam pasen artista Haroldi, një futbolist i malë. Të gjithë më thëmë pse i thret njipit Krajli Davidi. Nëna ime pas drit Santa quhej, nështë e mund njërë veçant me thriste Krajli Nansë. Që do thëtë mbret? Slavisht është për njërë që vërtetës mbret. Sepse nana e shkret të tërë fëmive ju ka thirë djemëve krajl e vajzave krajlicat, krajlicat e nënës. Që që dhe ti vazhdojnë edhe sot e këse ditë të apërdorës e shpreje? E kështu ka kënë. Shku ka kënë sepse kjo është temi. Kjo është temi. Krajlica e gjyshit është kjo. Pra, Tonini nuk është ta që është përsa duket... Shqivarë, unë jam shumë ndjeshëm, jeta ime nëse do të ishte kështu është një film i tërë, dhe unë shpesher e mbaj për vete, nuk kam pas qe për me të regu kur, sepse kështu ka kenë. Duke qenë se ne bashkë nuk bënë në marveshje për emisionin, nuk mendova që ti vetë asë. Ja, nuk mendëm, nuk e kam të letë. Atër, këthejme dhe irë të zonja Lida, sepse nuk ma tha, qëfar do të thoshte për zonja Lida në kaq vite e njohje dhe martesë? Shio, unë nuk kam kenë burë i guximit të malë, për shumë arsye.
Po të tregoj dy raste. Në vitin 1980, me një grup shokësh ne kemi qenë duke u larë në Shirok të Shkodrës. Njëri nga shokët e mi, shok i mirë, fort, me thot Tonin, edhe e quaj kështu, dhe quajt. Kemi hyrë dhe kemi kërcyre në Shirok të Parmakët, vendasit e njojnë mirë, sot u eshtë i cekt për shkak sepse ka rënë nivelli ujit. Sa kemi dalë si përfaqe, me thot, unë e kam darë menjën që do të thot për tuar atisur. Dhe unë i thëmë që unë nuk kam dëgjuar asgjë. Me vonë kam arë një tjetër, nuk erdi me ne, atë natë luaj ndeshja finale e kampionatit evropian Gjermani Belgjik dhe Hrubesh shënon golin e fitores për ekipin gjerman që shpallet kampion botët. Të dy ata njëri ndodhet në Francë, njëri në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Janë ndodhur në Tiranë kur janë hapur ambasadat. Mund kisha hyrë brenda, sot mund isha në një vend bashkimit evropian. Nuk e bëra. Në 91-shin më vinë dy shokë dhe më thonë Tonin do ikim se janë hapur porti i Durrësit. Edhe atëherë se kam patur guximin për të bërë një gjë të tillë. Atë pse, sepse gjithmonë e kisha frikën që po ik familja, fëmia, sepse Aroli ka ardhur në jetë në vitin 1985 e Mateusi në vitin 1990. Dhe jam munduar gjithmonë ta mbaj familjen e bashkuar, sepse ndofta kjo ishte edhe edukata familjare, ne gjithmonë jemi munduar ta mbajmë edhe familjen tonë sa do me probleme ekonomike më së shumti ta mbajmë të bashkuar. Ta mbajmë të bashkuar dhe në fakt shtu kemi qenë. Kjo ishte e dëshira që mu më ka mungu fort guximi. Nëse ka gru të guximshme për familjen, nofta, unë nuk është hera parë, por publikisht e them herën e parë, është Lida. Imaginojni, ishte një moment kur ne jetonim në shpimi që rënë Korçë. Baba i Lidës në kishte dhe vlezrit, motrat e Lidës në kishën bërë dhurat një superfaqe gati prej 600 metra katror, truol, në lagjin një të Korçës. Nëse nuk do t'ishte guximi dhe kurajo e bashortës time, ne nuk do kishim ndërtuar një shtëpi private në vitin 1999-2000. Shtëpi të cilën e kemi shitur, sepse fëmijët nuk donin të vinin më në Korçë. Dhe ka qenë Lida ajo që përsëri më thotë, fëmijët nuk do vinë në Korçë, ne do shesim shtëpinë dhe do blejmë apartamentin në Tiranë djembe. Të dy djembe kanë nga një apartament, do janë shumë i lumtur që ta kanë. Ndërsa unë kam një apartament tjetër, pra gjitha kjo është bërë për shkak të kësaj lëvizje dhe ka qenë kurajo e kësaj. E sezon. Lida është një grua kurajës të fortë, është një bashkëshorte që unë nëse do kthehesh edhe një herë mbrapa e nëse edhe një herë tjetër do kisha vendosur për të martuar, me beso arti nuk do kisha zgjedhur askënd tjetër përveç se Elida Dhëmbi Frokun. Është e veçantë. Është e veçantë dhe unë realisht, kjo është vërtet. Falë dy fëmijë, dy djem, të mrekullueshëm. Të mrekullueshëm. Dhe tashmë i madhi ka një djalë dhe një vajzë. Haroldi, Haroldi shkon. Pastaj si VIP që është Mateusi dhe këtë vështirë pak të vendosi për të marrë. Jo, shkoj tani. Më lejo të bëj një gjë të vogël për të dy. Haroldi ka lindur në vitin 1985. Ka qenë është marrë me sport. Po, po, jo është marrë shumë. Në vitin 1985 dhe ku ka qenë Haroldi 8 vjeç, një mësues edukimit fizik, specialist futbollit, Albert Qingo më thot, Haroldi ta kam zgjedhur në klasë sportive të shkollës Stavri Themeli. Ka shumë talent për futboll. Në fakt, kur u hap boksi, në vitin 1991-92, më besoi unë, fillova e çova tek ekipi boksit dhe sigurova dy palë doreza dhe unë aq sa dinja nga teknika e boksimit, se në sporteve të rënda i dim edhe këto gjëra, dhe fillova të mësoj teknikat e para të boksit. Vrenja diçka tek ky, tek pjesa e intuitës, dhe thash mund të jetë një bokser i mirë. Kur ai më thotë që ka shprehi për futbollin, shkoi në futboll. Haroldi ishte i mrekullueshëm në teknikë, në organizim, në gjithë elementet e lojës. Nuk i pëlqente të loja fort, ajo përplasja. Haroldi ka luajtur me Skënderbeun, ka luajtur me Pogradecin, ka qenë pjesë e Vllaznis në moshën 18 vjeçare, madje Shkodrani ka ndërguar të gatshëm me një nënshkrim një kontratë 5 vjeçare, ka psuar një dëmtim në menisk që e largoi nga Vllaznia, ka qenë pjesë e Partizanit,
por edhe aty duket nuk është se u përshtat, luante me ekipin e nacionalit, ekipi 2 të Partizanit, por ishte pjesë e Partizanit. Rikthehet në Korç, aty ku dhe mbyll futbollin. Kam haruar Universitetin e Sporteve dhe është mësues sot i edukimit fizik në Laprak. Mateusi, që djali vogël, Lida ishte instruktore e lojrash në qendrën kulturore të fëmijëve dhe Mateusin duke mos pasur ku t'i linin fëmijët, unë shkojnë me Arolin në stërvite, ajo merte Mateusin në shpinë e pionerit, po themi kështu. Dhe një mësuese Tereza Kryshova i thot se ti ke një zë fantastik. I thot të jemës dhe Mateusi fillon të organizon të grupet e lagjes me ca veglat e improvizuara dhe me vonë në vitin 2002 mososha i gabuar Mateusi ka kënduar dhe ka marrë çmim parë në festivalin e fëmijëve në Korç, ka marrë pjesë në një festival fëmijësh në Pogradec, që për fatin e keq nuk e vlerësuan, ka pasi kënë shumë të bukur, të Ina Osmandiut, Xhixhëdhonia, dhe më pas është pjesë e festivalit mbarkombëtar në Shkodër, me një këngë të Ardian Jorgjit, edhe në telefoni, një këngë që i bën të johon prindërve që ishin në emigracion, ku një prind merë në telefon, merë bashortën, dhe teksti mes tjerave i këngës Mateusit se thot, pra i thot, por ja bie telefoni, dhe drejti mami vrapon, ajo me merë telefonin flet, por ti kam pru lodra fëmis e Mateusi në tekst thot, unë nuk dua ma lodra, po dua babajnë, ka qenë një këngë që e shpirtër shumë mirë. Në këtë moment, në vitin 2005, Mateusi është në ethe të Sëprentës, ku zëdhe vendin e tretë në këto ethe, dhe më pas Mateusi, për fatin e mirë, ka bërë një karrierë të suksesshme. Dhe vazhdon tjetë në... Edhe vazhdon. Lartësinë. Madje, mbrëmë vonë, është këthyre në Lioni, ku ka patur dy koncerte në Lion, dhe unë jam shumë fatlumë për Harolin, dhe jam shumë fatlumë për Mateusin, dhe bashortet e tyre, Emin dhe Davidin. Davidi dhe Krelica e vogël, Emi, vinë shpesh në Korç, apo jo? Po thuaj se gjatë gjithë verës... Shiko, që një moshën një vjeçare, Davidi ka ardhur në Korç, edhe Emi tani është 3 vjeç, po Davidin, kur e qojmë për në Tiranë, është e vështirë, ai mblidhet i tori, mblidhet në vetë vete, nuk do të shkojnë në Tiranë, do të rinë Korç. Korça ka hapësira pa fund, gjelbrimit është, është kënaqësi. Ai rrin në një pallate nga zona e Astierit, ardhi me beso, janë 5 apartamente, 5 apartamente, në një pallat në formë ujët, pra i bie gati 250 apartamente, dhe fëmija kanë një sipërfaqe sa është studioja jonë e televizionit sot shtat për të luajtur. Imagjinojni se çfarë mund të luajë dhe ai ndjehet i mrekulluar, po kështu edhe jemi. Këtu është në stërvitje me një ekip Këtu është në servite me një ekip të trenerit të Daniel Jani në Korç. Po, ndërkohë paralelisht servite në vazhdojnë në Tiranë. Sigurisht që po. Dhe në verë vjen në servite po, në tre minutë e verës i bën servite. Emi kishte edhe shumë fotot e tjera, por mua më pëlqeu shumë ajo që ka vendosur. Është krejt e veçantë. Ishte shumë Është krejt e veçantë. Këtë foto ja kanë bënë në Durrës. Ja kanë bënë në Durrës këtë verë ku ne kalojmë pushimet. Djemë kanë një apartament atje. Gjyshi para këtyre dy nipërve... A, jam i dorëzuar i tëri. Jam i dorëzuar. Ja, jam i dorëzuar i tëri. Okej, Tonini emocionohet sa i shikon këto foto, shumë që i heqim. Faleminderit që e ndave mua këtë moment shumë interesant, Tonin, dhe sigurisht është një pjesë e jetës që shumë pak njerëz e shohin te ty. Për të dalë atje që më ceke pak më përpara, unë të thash pjesën intime të poezive, po në fakt ti ke shkuar më largë se sa kaq. Ti në Korç, përveç se gazetarisë sportive, informuese, në media këtu ku jemi dhe në media të tjera, ke pasur edhe një revistë. Gazetë. Gazetë, revistë, rozë, kuqe, si ta quaj. Gazetë erotike. Në vitin... Qa vitin ke hapur? Nuk kemi një foto të saj, se nuk ta kërkova dot. Interesant. Shiko, në vitin 1991, unë kam arritur të marrë me qëra një hotel Korç, hotel Borova, quaj. Me shpresën për të privatizuar, nuk ja dola, sepse a ishte një pronë me pronarë, dhe unë shumë i lundën që pronë e shkëty pronarëve. Dhe një dit, takoj Roland Beqiraj, një kolegun tonë.
i cili me fotoproko një gazetar shumë i njohur, po fatin e keq nuk rron, dhe mësosh e gabuar edhe me një tjetër, me mjëmër Cingo, kishin hapur një gazet Univers. Në kafe i pys, landi si përshkon gazeta, nuk ecen, e kemi ndaluar. Ta kthejmë erotike, e thëshëm? Jo, dhe se na fusin bërg. Lokali ishte diku, kur ishte, dëmëhëm, bashkia, dëmëhëm, prefektura, e sa kishte ardhë nga komiteti ekzekutivi qytetit, se kështu ishte, dëmëhëm, pushteti lokal i asaj kohë, kishin ardhë në zyrat, ku sot është prefektura, ishte bashkia Korçës, por aty ishte prokuroria rrethit, dhe prokuror ka qenë një, e më shumë i njohur i akuzës Adnan Kosova. Unë gjitha lartë, e thëmë, prokuror ka marrë më të pyet për diçka. Duhet bëj një gazet erotike. Lejohet? Moment. Mori kodin e procedurës penale, më tha, dënohesh nga këtu deri këtu. Që do thot? Se pëndot? Duket, pushteti kishte perënduar, pushteti komunist. Ti mund ta bësh ta. Vetëm mos u përzini me politikë. Dhe një nxorë me gazetën Univers së pari, me beso arti, numëri i 4 i kësaj gazete ka pasur. Barceleta që ne i tregojmë me ato bum-bum, dhe një faqe me foto femrash në shëzhlon. Shikojnë, është viti 1991, sa të etur kena kemë me pa dy një në sy. Këto i mërnit nga jashtë. Sigurisht, unë duke patur në hotelin, emigrant që vinin në një porosist janë vetëm për revista. Dhe 500 kopje të gazetës Univers janë shitur në Korçë brenda një orë të gjysë. Çfarë urie pas ka pasur? Dëshira për të prekur atë që nuk ishte. Me vonë, kaluam Erato. Ajo gazetë kaluam me titull Erato. Është një titull hungarez erotike. Atëherë, kishte gjithçka. Por ama gazeta kishte dy kolona. Dy kolona e theksoj në vitin 1991. Edukat seksuale dhe higjenë seksuale. Ishte një kohë kur familjet qiptare pjesa me male nuk ishë shumë kujdes për higjenën, jo për fajin e tyre, po për fajin e shërbimeve që mund të sjetë të pushtetit. Ne nuk ishim ujnë shmi, ishim shumë të varfër. Lajshim njërë njavë. A është e vërtet. Dhe me skaltabaja, me skatabajt që më shumë të mullon të tymi i naftës apo i vajt të gurit, se sa ti deri që i larë nga dushin. Pa thënë dresa kishin pak. Lumaj që kishte 2 apo 3 palmë unë rru një avë. Historie tema të veçanta këto. Pra, gazeta filloj, kishte bënda edhe pornografin, për hirtës e vërtetës, sepse ishte një gjëtë që kërkoj fort. Sa zjati? Dua një qëtëni u friksuan. U trembën? Ikën, dhe unë fillova, më shoha titull prapë. Jam urdhëruar të marrë leje në Ministrinë e Drejtësisë, ku Drejt Qela ka qenë atë kohë Ministri i Drejtësisë, dhe vetëmja kërkesë ishte, mos bëni thirrje për rrëzimin me dhunë të pushtetit popullor. Bëra gazetën time syri, dobën gazetet e tjera dhe gazetë që nuk shkoj shumë. Por... Ka qenë një eksperiencë e bukur? Absolutisht po. Besoj ata që kanë lexuar, tani që janë duke na dëgjuar, kanë pasur intervista pa fund intervista femrash të profesioneve të ndryshme. Vetëm një kërkesë kishin. Reale, profile reale, sigurisht nga juridike. Sigurisht, po të garantoj, sigurisht, dhe jo vetëm. Në hotel vinin për të kaluar një natë në fundjavë apo edhe për të ikur për në vendin qinë si emigrant. Dhe tregonin jetën e tyre. Sot, atje ishte tabu gjithë shka. Por ku mendoj që dhe sot gjërat janë tabu përsa i përket mardhenjës qoft edhe në qift, nuk e di. A me besoni se kam bërë një sondazh ku kam përfshi dhe gjukatës që mereshe me zhjithën e martesave dhe dinë që dhe ka qenë pyte? Sa ndikon mos kënësia seksuale në zhjithën e martesave? Është vitin 91, për fatin e keqë. Më shumë se 68% e divorceve si pas gjyqtarve që gjykonin çështjet tilla, zgjidhen për këtë arsye. Toni, përgjithsisht njerëzit thonë që kur lëviz nga një qytet në një qytet tjetër është e vështirë të përshtatesh, shoqëria nuk pranon, ke vështirësitë e para. Sa kollaj ka qenë të përshtatesh në Korçë? Unë kam provuar për vete, po...
Shiro. Këtë rast po e bëj tek ty. Sa të lehtë ke pasur të integrohesh ashtu si duaj në Korç dhe që njerëzit të mos të shikonin me syrin erdhi këtu nga Shkodra tani dhe po bën gazetari në Korç apo ti? Shiro. Në 83-shin kur kam marrë në Korç, kam trokitur në Radio Korçën, drejtori ka qenë Vebi Furxhi dhe i kam treguar se kush jam. Më ka hap derën. Kam bërë dy emisione sportive në Radio Korçë dhe kur kam bërë emisionin e parë, sigurisht ishin emisionet e regjistruar, nuk ishte asgjë live, ishte gjithçka e kontrolluar, ishte më së shumti gazetari politike, ideologjike, sesa gazetari e lirë, por ishte e bukur. Në atë kohë punoje me personalitetet e gazetarisë, edhe të shtypit të shkruar dhe atë domethënë radiofonik. Dhe Vebiu është thirrë në komitetin e partisë të kohës dhe i kanë kërkuar më ditë, ndoshta për shkak të dialektit tem. A kemi dëgjuar Radio Shkodrën apo Radio Korçën në Brëm? Dhe se duhet të merrej miratimin. Por unë duke patur atë miratimin e të shkruarit në shtyp qendror dhe lokal, pra vinja edhe si bashkëpunëtor i Radio Shkodrës dhe i gazetës lokale në atë kohë Jeta Re, e ndofta Vebiu beson shkoj. Dhe ajo që fa unë kam thënë vetës ishte përshtatja. Ka qenë një moment i imi në moshën 24 vjeçare në i lokal të Korçës, duke qenë mundës, frigën nuk e njëja, fizike, hynë në i lokal dhe dikush kërkon të dalë për jashtë. Kam reaguar e zakonisht keq. Një burr që del, i veshur me kostum, sa e pash, thash, ky është punojës i degës së brendshme, operativi sigurimi i qytetit. Nuk më latë gjanë pa thanë. E vetëm gjë që më mbronë të ishte fakti që unë isha gazetar sportiv në Radio Korçën. Ajo këshillë që më la ishte një. Do i gjesh nesër në Shkodër? Jo, i thesh, kam ardhë të qëndroj gjatë. Atëherë, nxirr nga shpirti jotë sa më shumë revolt që ke brenda teje si shkodran që je, dhe fut brenda vetës ta atë qetësinë, butësinë e korçarit. Mas nështë atë 35 vjetës dikush më ka pyetur, si ke mujt me ba me korqarët në këtë qytet? Arte kam 20 vjetë në Korç, dhe unë jam i mrekulluar që jetoj një qytet si Korça. Dhe edhim se, tim jef mirë. Në profesionin tim, nuk kam ba askën të ndjehet keq me profesionin tim. Unë e kam një parim, nuk luaj me bukën e tjetërit. Nuk duat të bëj keq, në qosë unë kam kaluar pak masën në gazetari, me një lajmë apo me një kronik, me beso, unë e vuaj shumë. Pse? A mos e kalova, vje në kuqe, e kalova këta e apo atë? Sigurisht, ata që përreken në lajmë. Në qofë se ti e korrekt me njerëzit, e ke të vështirë për të pasur probleme. Kur shita shtëpin time private dhe ju bleva dy apartamente djemë dhe një apartament për vetën time, i thash gruas, Lida, kur dalë në pension, dua ta shes shtëpin e të kthejem në Shkodër, e blejmë një apartament vogël me këto që fashesim, dhe dua të kthejem të bicikleta, dua të kthejem të fëminia ime, të rinia ime. Nuk kthejesh në Shkodër? Me lejo. Dhe nuk më ka zënë gjumë të rënatën. Të nesëmën i kërkova të falur gruas, dhe i thash, Lida të kërkojnë djesë, nëse unë të kam shqetsuar më brëmë me kërkesin për të kthyer në Shkodër. Jo, Arti. Po, kur dash pension... Korçën nuk e ndrojmë asnjë qytet. Pra, shikoj të mirë, nuk e kemi nduar pas Shkodrës. Korça është dashni, po ati që tonë në Facebook. Shkodra është dashni, është frymë, është jetë, është qytetari, është gjithë shka. Më beso, pas Shkodrës, unë dua fort dy qytete. Korçën dhe Pogradecin. Po të themë një gjë tjetër. Nështë a korçarët nuk të thonë në sy, atë që farë ti bënë mrekullisht. E kanë të rëzëvua një fjalë të mirë, me pëlqej kronika jo të mbrëm, me pëlqej kjo, me pëlqej kjo, nërsa në Pogradec janë dashamirës, janë më të hapur. Po të tregoj një rast, dikur nga fund viti 1980, më falë, e 98, unë kam fillu punë në televizionin Sot 7. Duke qenë se kishme dhe 25 vjetorin në televizion, ti ke 24 vjetë... Gadi, jo, më shumë se 24, jo, krejt 25. Kam registruar emisionin sportiv këtu, Studio Sport. Dhe ardha të djelen tjetër për të registruar emisionin. Jam unë nga fugoni në kryet rrugës Rinia për të ardhë në këmë deri tek
sot shtata. Një burë që më thriste, që ka kënë njëri me mu? Ndalova, e më tha, hajde ta pinë një gotë rakijë bashkëto. I tha, shpejtoj, sepse do shkoj të montoj emisionin. Po unë tha, për atë emision, po tëftoj. Dhe filloj të fliste fjalet më pjera për emisionin Studio Sport në televizionin sot shtatë. Asniherë, deri në atë vit se kisha dëgjuar në Korçë. Po prapë korçarët i tua dhe po gëdëcarët po aqë shumë. Kuptoj. Shkojmë pak publicitet, themi pjesën e dytë me Toni Frokun, do të komentojmë disa foto dhe sigurisht do të flasim edhe pak për gazetari. Kthehemi sërish në studio, vazhdojmë të jemi me Toni Frokun. Toni Froku, se gjatë kohës publicitetit ishte duke më thënë pse s'pon pyet për sot shtatën, pse nuk po, sigurisht do të vinim edhe kjo pjesë. E përmendëm pak në pjesën e parë. Unë kam shkelur para 12 vjetësh për herë të parë në këtë studio, por Toni Froku ka gati 25 vite që kurse ky televizion është hapur dhe sigurisht besoj që gjeti derën e hapur kur u drejtua për të ardhur për të punuar këtu. 24 vite e disa muaj nuk janë pak në një media. Unë në pak vite kam ndruar disa media, por ti, Tonin, ke qëndruar gjithë kohës tek sot shtata. Unë kam ikur, kam ardhur, kam ikur, kam riardhur. Nuk e vetë një artin, që keni ikur, keni ardhur, keni ikur, po ti ke ngelë këtu. Njena keni gjetë këtu, edhe jena si burat këtu. Qëfar do të thot kjo? Shiko këtu. Pra, diku nga vidin 1998, e kështu i bje, gadi 25 vjetë më parë, kam gjitur shkallët e televizionit dhe këtu kam takuar vlezrit Fezullari, Bajramin dhe Liridonin. Diku në koridor, jam prezentuar dhe i kam thënë, unë jam Toni Froku. Ditë bëj këte, këte, këte. Dera e studios është hapur nga Bajrami dhe më tha, mirëse erdhe në televizionin sot shtatë. Studio e montajit ka qenë me vogël, me kompjutora, sigurisht jo këta të sotit. Studio pëthu se në hapsire ka qenë kjo, por jo kretë kështu. Dhe një moment kam filluar se pari me Nonda Kainon, që ishte operator, a i bënd të operatorin, unë bënja gazetarin dhe vinja këtu dhe bënja emisione dhe transmitime të ndeshjeve. Ju keni ikur, e keni ardhur, keni provuar televizionet tjera, unë punoj tek Vision Plus, por këtu me përqen të punoj për dy arsye. Se pari është ajo që me këto gadi 25 vjetë pronarët si ka nëron njëherë telefonit të me dytorojnë të bëj një kronik që del jashtë punësime si gazetarë. Që do të thot? Një goditje, një gjop, një... Aja, të lutëm. Për këto lajme flasë. Se kanë bërë. Dhe ajo që është fort kryesore është se ditën e fund muajit të mjafton të shkosh të futësh kartën në bankomat dhe tërhek atë rrogë që ti merr. Për këto dy arsye dhe për derën e hapur kur unë kam pas shumë nevojë për një ekran, ekran të cilin për fajin tim apo të tjerëve ma hoqen, dhe unë kam tërë të vështirë sepse kam një parim. Derën që më hapin të tjerët nuk e mbyll kur vetë. Këtë televizion, për këto arsye që thash, unë e dua fort. Ja kam thënë shpeshherë edhe pronarëve, që unë sot shtatën e dua jashtë zakonisht fort. Se qenë me flokë zeza atërë. Sigurisht. Në mustaj që më të mba. Pra, momentalisht, jam me flokë të thinjura. Dhe ndjehem mirë, dhe ndjehem mirë, sepse edhe me di si këtu është i mirë, kolegët, pronarët shumë më tepër. Dhe për këtë arsye, unë vazhdoj të qëndroj, ti qëndroj besnik, unë për vete. Se ka të tjerë, është pjesë tjetër. Sigurisht, janë shumë të paka figurat që mund të identifikosh, e pavarësi se kjo televizion, në momenti që të fillon punon këtu, ka një të mirë që të alë gjithmonë nga brapa një nofkë. Jo, shiko... Artisto të qëtadës në tonë më gjithë gjithko, se Toninin... Shiko Toninin. Unë kam gadi, jo gadi, po 24 vjetë që bëj gazetarin sportiv dhe jo vetëm. Unë edhe para 1990-ës kam botuar
edhe reportazhin në shtypin qendror, periodik, edhe probleme ekonomike, edhe probleme sociale, edhe probleme sportive. Në radio, Shkodrën fillimisht, në Radio Korçën, unë kam pas emisione radiofonike sportive. Është e vërtet që ne humbasim emrin dhe mbiemrin tonë dhe identifikohemi me institucionin ku ne punojmë. Pra, ka shumë raste që unë shkoj edhe sot me logon e Soçtatës apo të një televizioni tjetër, dhe ata më thonë, po që ketë ti, se ti e rahat me sportin, pra të identifikojnë si gazetar sportiv. Është në ndjenjën tonë, me punën që bëjmë, të identifikojnë si gazetar të televizionin sot shtatë, ja ky i sot shtatës. Po unë ndjenjë mirë. Jam i binin që kështu ndjenjë edhe ti, dhe kështu ndjenjë, pra e humbe temën, përshka këtë profesionit që ke, o do thrasin shkurt, këtë gazetari, ose ku ti punon, tek sot shtata. Kemi disa foto, që do doja ti komentonim së bashku, në vazhdim, sepse përveç se televizionit i përmonde, që radioja është dashuria jote e parë. Shiko, është realisht dashuria ime e parë është radio, dhe emocionet që të falë, ai mikrofoni i metalt, thoshtë një folse shumë njohër, Vera Zhej, nga folset më të njohura të radiofonisë shqiptare, sa me shumë vite kalojnë, aq me shumë ngarkesë emocionale ke. Emocionet e para unë i kam ndjerë në Radio Shkodrën, e në edukacion këtu unë duhet të falenderoj drejtorin e atëhershëm Alush Qeno, i cili për fatin e keq për shkak moshë nuk rron më, duhet të falenderoj 2100 Ilir Esnin dhe Gzim Podgoricën, për besimin që më kam dhënë për të qenë pjesë e Radio Shkodrës në emisione sportive dhe jo vetëm, bënim edhe lajme të problemeve ekonomike në atë kohë në shumë uzina, fabrika e deri kooperativa dhe ndërmarrje bujqësore. Por Arthur, nuk e di ti e ke provuar radion? Ja. Është shumë e drejtë për drejtë me dëgjuesit. Është krejt ndryshe nga televizioni. Duket kam sinqerisht që është më i shpejtë, më gjithë përfshirës. Ti e drejtues mjetit, ti nuk ke mundësi të shikosh një ekran, të kesh një program. A, radio në ke aty. Ti mund t'jesh kudo, edhe në plazh. Një radio e ke, një mundësi sot, të më dhëmë me telefona që në aplikacion kanë edhe radio. Pra radio është me shpejt, është me dashur. Unë kam pas një ëndër që s'ma është realizuar kur një emision më të pa gjumët, një emision darkë, të orëve të vëna. E pëse realisht e nuk kam kohë ma, sepse të radiot i në mbjën programe në 22-sër. Dikur Radio Shkodër dhe Radio Korça, adin ku në ishin programet? Në 20. Në mbrëmjë. Në mbrëmjës. Oke, ta njështë pak më gjatë për ti më të përë. Sigurisht, për... Shkoj me fotën tjeder? Këtu jam në Shkodër. Këtu jam në Shkodër. Nëse në shkojmë nga kaj i majt i fotos dhe i ekranit, i pari është Musa Kurtulej, një mik jemi, i fëminis, i djali shkëllqyër. Sot është drejtor i një televizionit lokal në Shkodër. I dyti është Ilir Esnja, gazetar në Radio Shkodra. Dhe ka qenë drejtor, më vonë, ka qenë edhe drejtor i televizionit shqiptar. I tretin rallë është Pavlin Palushi, i vllai i Tef Palushit, i ati mjeshtrit të karikaturës shqiptare, edhe Pavlini ka bërë një karikaturë, por ka qenë një fotograf edhe sportiv dhe vetëm fantastik. Nërsa këtë tjetëri këtë është të në frogo. Shkaj me tjetërë. Këtu duhet jenë në falë, këtu duhet jenë në falë, këtu duhet jenë diku në moshën 23 vjeqare. Por isha në atë kohë, pra bashkëpunëtorë... Atër, s'falida e puna, u mësot në ushtri pa mjekër, Si pa mjekër, mu? S'ke mjekër, sot për mjekër. Sot jetë uajtur, pak për gjithë. A din për qëfar vizet bën fjanë, mu? Qësë që kënë flokët, janë pak të gjata nga mrapa. Në bishtë. Dhe, në gudzonim, ishte këto... Shikoni fshezit televizionet Jugoslave në atë kohë dhe televizionet... Dhe kështu i Jugoslavët. Zdravko Qulic ka qenë një kanëtar shumë njërë Jugoslavë. Dhe kështu i kishte flokët, në mundoshin të imitonin pak. Ashtu sa kishin forët, se
A sa rahat jeni e sot. Kjo është një foto, unë ndollëm të nuk e di, e gjenë kërën? Ja, nëse do të... Nuk e gjenë. Shëndroj pak fotos, ma të nuk e gjenë. Aty ku thotë, Palushi, tek Leja, tek Leja, aty jam unë. Afër mejet, në kraun e majtimin, është një nga penat ma të mija të gazetarisë shqiptare, për fatë nuk rënë Frana Caka. Këtu e në një kurs gazetarijet, ku duke të gjithë bashkëpunëtorët, kështu këtu në qëndër, shikoni këtu, poshtë në kraun e majtë është Tom Therçaj, një gazetar shumë njërë i televizionit shqiptar sot. Pra të lartë jam unë, është Frana Caka, në emrat e njërë, kjo në mes është Musa Kurtule që vazhdojnë të jetë, si për Musa Kurtulës është një femër aty, dhe në kraun e majtë asaj femër, se është gazetare e Radio Shkodrës, aty është Nikoda Spathari, një nga emrat e njërë të gazetarisë shqiptare, dhe këtu jemi një kurs duket lidhja e gazetarëve, apo nuk e majmë mend se kush ishte organizatorët, shikoj këtej Vahid Garucin, një gazetar tjetër, pra ka shumë një gazetarë. Të gjithë janë shkodranë. Pas ka pas shumë gazetarë shkodra atëherë. Po këse gjdo institucion, gjdo ndërmarje, gjdo kooperativë bëjësore, gjdo raport ushtarak, kishte bashkëpunëtor të vetë të shtypit të shkruar. Dhe radiofonik. Në di, aty dikun shikojë edhe Gzim Vuçaj, i cili është drejtor i TV Koplikut, pra nuk vinte vetëm nga qyteti Shkodrës dhe rrëfinat, vinin më tej. Pra, ka qenë një kurs gazetarie që në ka shërbyer jashtëzakonisht. Madje, kanë dhënë leksione në këtë kurs gazetarie figurat më të ndritura të asaj kohe në gazetarinë shqiptare, që nga Hamid Boriqi, Arshi Gjezo, Majmen, Astrid Nuri, Pathon, edhe të tjerë që ishin kryedaktor dhe gazetarët kryesor të gazetës Zëri Popullit, gazetës Bashkimi, gazetës Puna dhe gazetës Luftetari. Pra, Pathon, revistat e kohës që ishin. Kuptoj. Ecim me foton tjetër. Këtu jam me dy miqtë e mi, të dy këta, unë jam në mes. Në kraun tim të djathtë është Gzim Vuçaj, që të thash është drejtori të TV Koplikut që vazhdojnë të jetë në gazetari. Në kraun tim majtë është Sokol Pepushaj. Sokoli është një nga gazetarët më kurajos të këtyre 30 viteve të fundit, është gazetar që kam bëdur në oponencë me gjitha pushtetet, Sokoli ka dy fëmijë dhe cilët janë ekselent, dhe ndodhen në Shtetet Bashkuara të Amerikës, djali i tij është pjesë e kompanisë Facebookut, dhe jo vetëm, është nga njerëzit kyç të kësaj kompanie. Sokoli me gjithë bashkëshorten Veronikën kanë mbetur në Shkodër, dhe Sokoli vazhdon të marret me gazetari, dhe unë jam shumë fatlum që i kam këto dy shok, dhe më vjen shumë mirë që asnjëri prej këtyre dyve nuk janë shkruar gazetarisë së shkruar dhe jo vetëm. Kaloj. Këtu jam në Korçë dhe ky që intervistoj është Nikolin Çoçli, një futbolist i Skënderbeut, më vonë Partizanit dhe ekipeve tjera, trener. Shiko Arti, këto magnetofonat kanë qenë me shirit. Uhër quhen, uhër. Kjo është thjesht foto se ti zërin ke marrë atje, apo jo? Po, vetëm zërin, absolutisht. Vetëm zërin, dhe ky shiko tani në qose e shikon, poshtë, aty ku duken ca të bardha, aty janë butonat, që ti e shtypni e bën një gati rekord dhe merë një zërin. Dhe vazhdojnë një merë një zërin, ishin në shirit, shirit i kishte 25 minuta, që se në farsit të gjirës që ti jepnje. Por ama të televizion me pajisjet e tida, duke sigur të shtonë të personalitetin, Ishte emocion, është emocion i fort. Këtu pra... Si televizion sot në mikrofon dorë? Shiro, atë thëmë i gjërati. Nuk e di, mbaj që këtu të mikrofoni edhe të kjo pjesë e këmë. Unë për vetë nuk kam asë gjë me kolegët e mi, asë me pronarët e televizionëve, asë të medjave, asë kërkujtë.
por mikrofon e ekranin e kam të shenjtë. Nëse do isha një ditë pronarin televizionit, mikrofonin dhe ekranin vështirë t'ja dorëzoj letë dikujt. As unë se kam fitua letë ekranin dhe lapsin e letërën, faqet në gazeta, ka qenë sakrifice madhe. Nëse bësh, bësh, e nëse nuk bind, me komisione kena hy brenda. Ngrihen komisionet për gjithë se i cilin, dhe ti hynat të brenda. Sot ke një telefon, dhe bën gazetarin për 7%, kushtet kanë ndryshuar, për unë kam metod tradicional. Unë kam shenjt edhe mikrofonin, edhe ekranin. Ja, kuptoj. Ecë, tani nuk po e them, duhet të jetë diku nga rruga Korçë-Kolonjë. Ka vështirësi? Absolutisht po. Dhe tregon edhe vështirësi që kanë gazetarët në terren. Arti, ky është gazetari i terrenit. Ky je ti këtu, këtu jemi gjithë në gazetarët e televizionit sot shtatë, këtu jemi gjithë në gazetarët e televizionëve, këtu janë gjithë ata, nuk ka ma bukuri ajo sakrificë, ajo gazetari e terrenit. Ti bashkë me një kolegën tonë Gjelsil Shkëmbi, i nisur një herë për të shkuar deri në shtyrë, deri në panerit. Po. Nuk ishte shkuar para nesh, ku në majtë e mashkullore strasia kishte shkuar deri në 3 metra. Deri sa unë kam marrë lajmin nga një Spartak Lazë, mësu që gabuar, mësuesi, që ju keni hyrë brenda fshatit, vetëm atëherë jam qetësuar. Unë kështu bëj për tërë kolegët, por vetëm ne që bëjmë gazetarin e terrenit e dimë që ka të thotë gazetari i terrenit. E që do të thotë jesh sakrificë, e që do të thotë ju ndodhësh njëzve? A mos se qëfar bënë ju gazetarin, i merë një ca lajme, i përpunon... Kushe thotë kështu? Ka njerëz, nuk flasë për kolegët, flasë për gjithë një pjesë për njerëzve që nuk e njohen realisht. Ata bënë njerë, ata bënë njerë që të vinë në terren e të shikojnë se qëfar ndodhë. Të ecësh, ke ecën me 3 orë në kënd që të hysh dhejnë fshat duke rizikuar jetën tënde. Kjo më ka ndodhur edhe mu, edhe kolegët mi dhe Rela Qule, Enkeleda Skendera si mjallë që nuk rëmë në Lediona Gjeladinej, të ka nëllë ty, Gjensil Shkëmbit, pa thëm gazetarët e tjerë, Iris Reshda, Daniela Zisi, e pashku të kolegët e mi të sot shtatës. Gazetaria të terrenit është sakrificë e gjitha, është bukuri, por është vlerësim kur ti hynë në një fshat që kanë 2 javë pa energji elektrike, pa bazë materiale, pa ushqim për vetën e tyre, dhe të shikojnë ty atje, ata të shikojnë si shpëtimtarin, si ku e ka shkuar gjithë kush atje. Dhe ku ata thonë për mikrofonin tënë që na kanë harruar të gjithë pushtetarët, ata të besojnë fjallën, halën dhe shëtësimin që ata kanë. Ndaj është të bëgur kjo dhe gazetarijet që në dim të bëjmë. Mëse vërtet. Shkojmë e foton tjeder. Tu jam në një ndeshje në stadion në Korçë. Ke bërë edhe komentatorin e ndeshjeve? Absolutisht, po. Por këtu nuk jam duke komentuar, unë kam punuar, se nuk ta thash, në vitin 2000, më falë, 1992-96, kam punuar dhe korespondent i Radio Tiranës, në atë kohë kur drejtori përgjithshëm i Radio Televizion Qytetar ka qenë miku im Skënder Buçfapaj. Këtu jam në stadionin Skënderbeu duke prezantuar ekipet që dalin në fushën e lojës në një ndeshje. Në Shoshe Rabua nuk ka qenë ndeshje kamionatë këntarë, por ka qenë ndeshje evropiane e Skënderbeut. Shkëme e foto tjetë, sporti jodë është dashnija e satë, mo? Shkëme, për. Ti nuk e di që kjo foto dhe është këtu, sepse ti ndërgojë vetëm disa foto, unë zgjodha që të bëja dhe një këshu, zakonisht unë bëjnë një të fshetë, këshu në anonimkë. Mirë gërë. Dhe kam zjedhur të markë të foto, me dy nga mishtet tu më të mirë në Korçë, që në mes është një tjetër gazetar që është Muarrem Meko dhe Ilirdin Ellari. Tani Muarremi e di unë që do thotë e pas ka hap arkivën Toninit, tjeti sigur që foto në kam marrë unë, po që të më thuash për Muarremi dhe për... Shura, Muarremi mbetet një vëjnë më mirë, jo vetëm në Korçë, por në jetën time është një vëjnë më mirë. Ilirdin Ellari për kështu është miki mirë, shokë e miki mirë, ne kemi miqësi familjare me Ilirdin Ellarin edhe me Zotin Meko. Po të tërgojnë një gjithë që unë se kanë tërgujë e kur. Muarrem Meko ka qenë drejtor në rrëtësh e Korçë. Me vinte në dispozicion një makinë të tërë, operator që emisioni në sportiv, studio sport, në rrëtësh e Korçë të dilte
më i miri i të gjitha televizionëve. Moroni është karakteri fort dhe gazetari shkëlqyer, analisti mirë, pa thonë shumë çka tjetër. Ajo që unë nuk kam pranuar në jetën tim është me imponosh. Merë këte në studio, mos merë këte, bej këte, bej atë. Për këtë dhej cënimit që unë kam konsideruar të tiju... Po që besë nuk e bënde me dashak e si, apë? Nuk e di. Dhe për ka që gjë... Jeni prish. E ka, Ro, jeni për prish. Punën, ju për misin. E ka marrë në telefon në dark, në shpi, është edhe për të qeshur, dhe i thash, falinderit për qëfar ke bërë deri mësot, dhe unë jam duke një kur për e tejet. Është momenti, kur kjo i thot në fakt të nesëmin, redaktorës përgjese Donika Tele, i thot, ai budala, i thot, më ka marrë në telefon, thot mërëm, edhe më ka thonë kështu e kështu, thot, po mërëm telefonet vim, thot. Në fakt, unë nuk shkoja më. Nuk shkoja më dhe ardhët të sot shtata. Ky është momenti, që në ditë të sot shtata dhe kam bërë të njëtin emision për shumë kohë. Të sot shtata arti keni transmituar ndeshjet kampionatit italian, keni transmituar Formula 1. Hynja, pak në tutje ishte një studio tjetër, dhe nës një kufjet në vesh, dhe hynja më e në dy paqerek që transmitojnë në Formula 1 direkt, dhe dilja në studio, pra ishte morën 2, dhe në 4 Formula 1, në 3 filot e kamenati italian, mix, Formula 1, kamenat i italian. Jam bërë gjera bukra atëherë, në këto studio të televizionit së të shtatë. Dhe, publikisht, muarrejnë e ka i dakë. Dhe ajo që farë qudis të muarrejnë e gënë, ishte fakti që unë për miqtë nuk flasë kur, asin fjalë që nuk shkonë, po për kundrazi. Dhe kur është këthyrë drejtor i rrotës së Korçës, kërkesa parë zotin Meko ka qenë. Tonin, ti do vishë të punosh me mu kërë redaktor. Dhe i kanë thënë si burrat. Dhe e din, dhe e ka biseduar në telefon me pronarin e televizionit sot shtatë ku unë e ti punojmë. I kanë thënë, unë nuk vitë e ti për një arsye, për atë derë të hapur të vlezërve fëzëlari në fund vitin 1998. Dhe unë nuk hapë asë një derë tjetër, me gjithë së ofertat së më kanë mënuar asë një herë, veç për atë derë të hapur. Ta thashtë njërë, këtu ka në ardhe, ka një gazetar, e të tjerë, unë kam bëtur beslik, si malëcor që jam, për një të fjalë e për një të derë të hapëm. Ja, kalim me foton e radhës. Këtu, ardhë jam në Shkodër, do tjetë viti 1982, 82, jemi këtu në palatin e sportit, në fakt, në Shkodër, nga e djathta, nga e majta e ekranit, është Gaspar Marku, është një gazetar i RTS Shkodrës sot, në mes është profesor Ymer Strinici, që për fatë të një keqë nuk rënë më, ka qenë radiokronist, gazetar sportiv, shumë mirë, në gjithë e keni thirë nga në profesorë, dhe ky tjetri me përdysy është të një Ded Mark John Ded Froku. Ka shumë interesantë, më përqenë gjithë mund kjo pjesa kërë e thuaj. Edhe... Edhe... Rënjët janë, të thodha, dera është e male. Edhe, nga profesori Mërën kam sura shumë. Edhe unë edhe Gaci, jemi të njëtën Gaspar, po Gaci në i kemi thirë shkurt, ne kemi sura shumë, nga Ymer Strinici dhe Namik Mehmeti. Këto janë, kjo është Shkodra jonë, shumë gazetarë sportiv. Gjithë pas sportit pas këni qënë? Absolutisht. Një gazetë... Shkoj me foton tjetër. Pa tjetër. A, kjo është gjëja më malët që unë kam bërë, që unë kam bërë në jetën time si gazetarë sportiv. Shqivotën i këtu. Ajë që është përbalë, është Dori Gërnjoti, i cili ka bërë më shumë se një 20 vite burë politikë. Ka qënë një boksier fenomenal, dhe për të vazhduar boksin, ka kërkuar të Arratisej, për në Greqi është kapur nga forcat e ushtrisë dhe është dënuar, dhe ka tentuar dhe është Arratisur nga burgu i Burelit, është plagosur,
ka patur një të vdekur Shaban Hadri dhe më pas kur ka dalë nga Bugu e dhori ka punuar në tërgotajin e Korçës. Ky tjetër është gazetari, shkrimtari, boksieri Mall Ahmet Golemi. Të dy nuk rojnë më, për fatin e keq. Në vitin 1991 kërkojnë të dy këta, për pjesa më madhe e familjes Gërnjoti, djemt e Rafael Dishnicës Gërnjoti, për të riqenë boksin në Korçë. Aty ku fillojnë, dhe këtu në jam në ring, të dy këta kanë qenë zyrtarisht rikëthimin e boksit që në vitin 1967, dhe unë isha duke bërë atë që fa bënja atë foton që të thash për prezentonja ekipet në ndeshje evropiane të futbolit. Dikush me thotë, të nënë vrapojnë gjithë në ring e bëj atë komentatorin e boksierit Amerikan. S'kam pritur gjatë, ka marrë kryesh mikrofon me kabl, tërhiq kablin, për fatin e mi e mjaftoj dhe e më gjithë në ring. Palati Sportit në Korçë ditë ka patur më shumë se 3.000 spektatorë dhe unë me jetën time nuk kam ndier emocione më të forta duke prezantuar njërin edhe tjetrin në ringun e rikthimit të boksit. Në një shkrim në Ahmet Golemi thoshte, unë kisha emocione të forta, po kur shikonja gazetarin që dridhesh e i tëri, bëhesha pak më fort. Ishtë shumë interesantë. Hecim! A këtu jam në Shkodër, Tu ke që 20 vjetë shumë? Apo? Dishka një rritër. 22. Dhe kjo është Vildan Tufi, edhe këtë të fatin heqë nuk rëmë. Kjo është maleshtia e atletikës shqiptare, shkodrane sigurisht, në garat e kërcimit, një hapsh, tre hapsh, dhe garat e shpejtësis 100-200 metra. Kanë zerë, kampione, pa fund me këto disipina garash, dhe këtu jam në një intervjist. Që gardi që farë intervjist është bërë, më s'kishim njëtër, përvec se një blok, një blok, edhe një laps aty, as tire laps nuk gjithë se të farë markash. Ka që më e mirë edhe gëzëri. Ma pësoj që ka që më e mirë se sa të gjirosh. Shiko, vëllën unë tani përshikoj këtë gjaketën time, gjithmonë kam guxuar me pas diçka kërët ndryshe. Po gjaketën e kja koma? Sigurisht që e kam. A dim se e se e mëmburje, e e mëmburje, e se se thëm, ajo është i tendencë modet që askujtë si janë banë të ndofta. Artim për të një gjë, mena ime pas dritë, është kujdesu në mirë të veçanë që mundë me mos më njënë të asë gjë. Ka sakrifikuar njërës zakonisht edhe nga ekonomia shpisë që unë t'isha ideali, i barabartë me gjithë të tjeret, e të mos kisha asë një penges në punën time, në atë rrugën që kisha fedua pa ditur se nuk kisha këtë përfëndinu, nuk isha në Korçë, e i ditë nuk isha në një radio si Radio Korça, e TV Korça, e në sot shtatë televizion këtë në Pogradec. Por ama kam pasur budzimin edhe dhja se që farë përkërkonje nga vetja. Dhe gjithë tjerë të kemi gjithë rrugën e shtruja e arti, unë e kam fituar me... Pak nga ty, pak nga tjetër, unë e kam fituar shtruar, dhe gjë të njëmin. Unë e kam fituar me shumë sakrifica. Me gjitha, unë gazetarit sportiv nuk e bëjdo. Nuk është që është e gazetarit sportiv. Shkojmë vetëm me pytin e fundit, ti nuk je vetëm gazetarit sportiv. Në lejmë pak. Ti nuk je vetëm gazetarit sportiv, se më është ti imbulon gjitha. Në lejmë pak, tu jam në sajnë njërdenim. Dhe ajtë jetë që është më suze, është Emin Barqi, ish këshiltar i Fatos Nanos, një nga ekonomistët më të mirë që ka Shqipëria, është një analist i shkëllqyër i studiove të televizionëve qëndërore përsa i përket analizave ekonomike në vend. Nërsa këmë njëgër e se njërdemi, nga gazetarët më kurajës sportiv që unë kam njëhu, dhe sot punim në RTS Sport në kanalin televiziv shtetëror. Këtu duket do t'jemi në një përvjetor të gazetës Sport Express, aty ku unë kam punuar për më shumë se 20 vite. Kur thash rruga shtruar arti... Tani mbarua me fotot, se kjo është e foto e fundit, tani më thuash atë që kam 20 më fotot. Imaginojnë të shkosh me dy fletë fletoret, ku ti kishe bërë një shkrim qoftë edhe sportiv, apo në i portret, apo në i diçka tjetër, dhe shkojnë në i redaksi dhe tërkis një mëndroje, një se pari kështë frika në të hapë një mderën, dhe dyta si do të apristin atë qëfar ti kishe qunë dorë. Dhe imaginojnë që ose nuk të pranonin si ndje është ti. Nështëta, nuk e kishe forësën me trokit më, por nisha nga ta që nuk dërzohë shalet.
sepse dosha më marr atë çfarë dinja më bën më mirë. Dhe ndajem shumë fatmum që ja kam dalë për të marr atë çfarë un kam dashur në gazetarinë sportive dhe jo vetëm. Jo vetëm. Sepse gjitha zhanrat ti i ke mbuluar gjatë gjithë kësaj periudhe. Absolutisht, për shembull dikur kam botuar, më fal, në gazetën Bashkimi, në përshtim të gazetës Zori i Popullit që aty ishte vështirë. Gazeta Bashkimi, Gazeta Puna, Gazeta Luftetari, Revista Ylli, Revista ka qenë gazeta e Rinis që kam botuar. Pa logorit gazetën lokale të Shkodrës jetare, pa logorit gazetën lokale të Korçës përpara, që aty duhet të falenderoj. Në qofse në Radio Korça, falenderoj pafund dhe bifurgjim, jam shumë falendërues. Unë falendërues jam shumë edhe në gazetën përpara Antonaç Ligorit, që më ka hapu faqe, sigurisht gazetarisë sportive, aty ku së bashku me Petrit Spahun dhe Vladimir Gjerin kemi botuar periodikisht gazetarisë sportive atje. Tonin kur ndalesh? Vështirë. Vetëm kur të mos kem frymë më... Frymë, po në basë dhe fuqi për të ecur, po të shkryoj thoj, do shkryoj sërë. Jo, nëse shiko një gjë, nëse nuk e prek lajnin, unë nuk di shkrye kur, nëse nuk e kam prek, nuk jam aty në teren. Dy gjëra nuk e rëqenjë. Të marrë gazetarin e tjetrit dhe të bëj gazetarin pa shku atje. Me këto 24 vjetë, në kur kam punu 22 vjetë në gazetën Sport Express, apo edhe në gazetet e tjera, në qëmë se unë nuk shkrye nga stërvitin e skrëmbërët apo të përbëdecit, me shku në stërvitin, me pas stërvitin, unë nuk bëjnë kur shkrye. Krejt ndryshe nga gazetar tjetë, në nuk përpqenë gazetaria e telefonit. Telefonit që të marrë njësa. Absolutisht, duhet të shkoj atje. Nëse nuk e prek, nuk bëj asisen. Sot është lehtë arti. Pa tjetë. Sot unë teknologji nuk e njo, aqë sa e njih në jo. Me hymë teknologji, dhe në njërë një lajmë që s'me përket mu së bëjkur. Unë që i hajni lajmit, dhe në mërë kategorike më të lajmë nuk e bëj. Të lajmë nuk e bëjë dhe e kam të vështirë ku e shikoj diku ti dhe unë themi, po këtë si kur e pam diku tjetër, në themi e lexojmë diku tjetër, e këtë gazetarinë nuk e du. Nëse ti nuk e bëjmë këtë gazetarinë tonë të terenit, është më mirë të ndalosh të bësh një pun tjetër. A kuptoj. A muare përgjigjen që unë nuk ndaloj kur. Po ndalova me hyrë kompjuterit, me marrë lajmë një tjetër, se dhe gjallë. Ku pa ikim Shkodër? Kur të duash, Shkodër është e bukur. A dim se është e bukur. Është e bukur sepse Shkodra është jetë, është frymë, është dashni, është gjithçka. Unë e du fort Pogradecin. E kam vizituar një herë, më duket, por tani më ke hyrë një kështu dëshirë më të madhe për ta vizituar sepse gjithmonë e poston herë pas here dhe kur flet kështu. Se dua, du fort. Dua të njoh njerëz, të kam një kolegë aty siç. Tre qytete janë që unë vazhdimisht në profilin tim botoj fotografi dhe momente të shumta. Është Shkodra, është Korça dhe Pogradeci. Unë kur ulem mbus gjelit në Pogradec, më duket vedja si kur jam të ura brumës në Shkodër, e më duket vedja si kur jam në Shqirok. A më beson, ku ai fladi i gjollit vjen, më duket si kur më sjell gjitha kujtimet e fëmijërisë, të rinisë tëme, se më duket si kur jam i ulur o në Shqirok, ose jam diku kemi një tavë krapi së shpejti për në Shqirok. Askush se bën tavën e krapi si Shkodran. Faleminderit që ishe sonë me mua. Faleminderit fort. Unë jam shumë faleminderues që unë të herë parë flas diçka për veten tëme. E unë të falem e refer që ti mbani pjesë të këti emisionit tëndë, që realisht ke gjetë një këndë vështrimit të jetë interesant, jo vetëm për mu, po për gjithë tëftuarit tërë. Falem dhe e jartë. Falem dhe u mishë që ndruat me nësot, u mundova pak të nëzjerim diqka që nuk e njohem nga Tonin Froku, është i kujdesëm, sigurisht, por nësa vëndë nuk e mbajti do të. Shpresoj që t'u kemi sjell informacionin e duhur me këtë personazh kaq interesant dhe kaq karizmatik, do të shihemi së bashku në të tjera emisione. Natën e mirë.